Për të parë lëndë socialistët do të kërkojnë të vazhdojnë drejtimin e bashkisë Lushnjës me një grua. Ajo është Riselda Sefa. Prej 8 muajsh si e komanduar, ajo po çon përpara punët e pushtetit vendor. Në ndryshim nga kandidatët e tjerë socialistë për kryebashkiak në vendorët e pjesëshme të marsit, përgjësia për të është e dyfisht. Ajo mori vot besimin jo vetëm të partisë, por edhe të strukturave me të cilët bashkë vepron tani më prej shumë vitesh. Prej shumë vitesh aderoi në Partinë Socialiste si antare e saj, kryetaria e Freshit për disa vite, por edhe aktualisht antare Asamblesë Kombëtare dhe mendoj që në gjithë këto vite un kam krijuar një besueshmëri të profilit tim politik. Në 7 muajt si qytetare e parë Lushnjës, edhe pse angazhimi i saj në të gjitha nivelet e qeverisë vendore nisi prej vitit 2006, Riselda Sefa të parën detyrë që ndërmori ishte shndërrimi institucionit në shtëpinë e përbashkët të lushnjarëve. Unë kam filluar të kem një institucion të hapur, llogaridhënës, transparent. Për shkak të eksperiencës sime të punës prej shumë viteve, unë kam mundur të orientoj projektet dhe idet e institucionit tim rreth atyre që i prek më shumë këta qytetar. Pas ndërtimit të kompleksit sportiv, është besim plot se do t'i dalë t'i jap qytetit të saj atë që prej vitesh kërkohet. Rehabilitimi i përrojit dhe ndërtimi i unazës së qytetit. Shumë shpejt fillon proi i Lushnjës, unaza e qytetit, por një nga projektet më sfiduese unë mendoj që do të jetë ngritja e parkut, pra në fushën e Plerave, që ishte një shqetësim shumë i madh prej vitesh për qytetarët e Lushnjës, dhe ajo gjatë vitit 2022 do të kthehet në një park. Në 6 mars përballë do ketë dy kandidatë që vijnë nga një të forcë politike, por në sigla të ndryshme. Partia Demokratike dhe Shtëpia e Lirisë. I njoh të dy personalisht, janë bashkëqytetarët e mi, tek qytetarët e Lushnjës më shumë do të vlerësohet Riselda me alternativën dhe qasjen që ka ajo se si mendon ta drejtoj Lushnjën sot, por edhe Lushnjën e së ardhmes. Pre vitit 1992, Bashkia e Lushnjës në 15 vite është drejtuar nga Partia Socialiste. Riselda Sefa synon të jetë para grua krye bashkiake e qytetit të Kongresit. Unaza e qytetit.